Artan Muçodani, 58 vjeç, ka mbërritur në shërbimin e neurologjisë me ishemi cerebrale. Por pasi është mjekuar, e ka kthyer spitalin si një vend strehimi, pasi familjarët e kanë braktisur. Prej 2 muajsh 58 vjeçari vazhdon të qëndrojë në dhomën e pavionit. Aktualisht gjendja është e stabilizuar, është një gjendje të ecëve. Kur duhet të kishte dalë normalisht? Normalisht raste të tilla, mbasi shëron në spital 1-2 javë në varësi të gjendjes. I vjen njëri që ta vizitoi, ka të afërm? Personalisht nuk më kanë takuar të afërmit, po di që kanë ardhur në fundjavë zakonisht, janë kujdesur motra e tij, motër nga babai. Ky fenomen është kthyer në shqetësim serioz në shërbimet e qendrës spitalore universitare. Ka me 10 pacientë të cilët pasi marrin trajtim mjekësor, braktisen nga familjarët dhe lihen për një kohë të gjatë atje, ose se kanë kushte të rënda ekonomike dhe në spital kanë të garantuar ushqim dhe fjetje, ose në rastet e tjera, kur për shkak të moshës dhe rëndimit nga sëmundjet, nuk mund të ofrojnë shërbim në shtëpi familjarët. Në QSUT ka një mbi ngarkesë me pacientë që vijnë nga gjithë Tirana, por edhe nga rrethët, pra që qendër terciare, ku shpeshherë ndodh që të ketë radhë pritje për të hospitalizuar. Ndërkohë që një pacient që qëndron më shumë se 2 muaj dhe nuk është rasti i parë, pra në këtë pavion ka patur dhe raste të tjera që kanë qëndruar 3 muaj apo më tepër, pengon pra atë fluksin, atë xhiron normale. Burime nga qendra spitalore universitare thonë se për këto raste shpesh ka negocuar me bashkinë dhe disa pacient janë tërhequr nga qendrat sociale.